Gjeset fotografike titulloi Biseda e mbajtur pas ditën e së premtes në Muzeun Marubi të qytetit të Shkodrës, i ftuar ishte artisti i njohur Armin Linge, një bisedë lidhur me ekspozitën këtij autori në muze. And maybe this is also a social responsibility that we must be aware of what we do with. Do të flasim për mënyrën se si duam ta shohim botën përmes fotove. Në këtë imazhe ne përcjellim momente të ndryshme të jetës, të natyrës dhe teknologjisë, por edhe zhvillimeve që po ndodhin në botë, si për shembull ngrohjes globale. Jan shumë foto të kompozuara së bashku dhe në fund përcjellin një mesazh tek të gjithë ne. Për shembull për ngrohjen globale, ne nisim punën tonë duke fotografuar fillimisht institucionet që ishin përgjegjëse. Pastaj vijuam në terren me ndryshimet që po bën vit pas viti. Kemi përdorur dhe imazhe të drejtpërdrejta të satelitëve dhe sot kemi disa albume me anë të cilëve i prezantojmë botës faktet për dëmin që i kemi bërë natyrës. Në këtë bisedë merrni pjesë figura të njohura të artit në qytetin e Shkodrës dhe të apasionuar pas fotografisë.